5 ditë para zgjedhjeve, përkryetarin e bashkisë Kuksi, deputetët e opozitës janë takuar në këtë qytet për të mbështetur kandidatin që doli nga procesi i primarëve, Emri Vatën. Lideri i opozitës Berisha, kryetari i grupit Gazmen Bardhi, deputetët e PD-s dhe aleatët e kësaj force politike kanë zhvilluar mbledhjen e përjavshme të grupit në Kukës për të treguar se opozita është e bashkuar rreth Emri Vatës. Emri Vata ka besimin e plot të gjithë deputetëve të Partisë Demokratike. Besim që ai votën do ta kthej në shërbime transparente për kushtim ndaj qytetarëve të Kukësit. Gjatë qëndrimit në Kukës, lideri i opozitës Berisha zhvilloi një takim me temën sipërmarrësit e këtij qyteti, duke u kërkuar të mbështesin Emri Vatën. Ftoj të gjithë lumjanët, kuksianët, kudo që ndodhen, të vinë të votojnë në Kukës në mënyrë që të firmosim ndryshimin. Nuk e meritonte kur Kuksi Safet Gjicin. Safet Gjici ishte një kopje e shëmtuar e Edi Rams. Në takimin e opozitës në Kukës mungoi Lulzim Basha dhe 10 deputetët që e mbështesin, të cilët deri më tani kanë refuzuar të marrin pjesë në çdo mbledhje të organizuar nga Sali Berisha e Gazmen Bardhi. Edhe pse mban ligjërisht logon e Partisë Demokratike, Lulzim Basha nuk do të garojë në zgjedhjet e pjesëshme të 24 shtatorit. E në garën për kreun e bashkisë të Kukësit do të marrin pjesë Emri Vata, i cili garon me koalicionin Bashk Fitojmë e socialisti Albert Halilaj.